Versioni i ti, se me 863.000 euro do të blinte hekur të kurum, është një mashtrim për të mos treguar të vërtetën. Separat, ashtu si dhe patentat, i përkasin Sajmir Tahirit. Partia Demokratike disponon dokumentat e gjykatës të qershorit 2017 se administratori i kurumit, Jusuf Kurum, e kishte të ndaluar çdo transaksion, kesh apo në përmjet bankës, për shkak të procedurave të falimentit.